Ministri i punëve të jashtme të Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani ka vizituar këtë të premte të Ukrainën, ku ka takuar homologun e tij Dimitri Kuleba dhe përfaqësues të lartë shtetëror nga Ukraina. Ministrat kanë diskutuar lidhur me agresionin ushtarak rus dhe mënyrat se si bashkësia ndërkombëtare përfshirë dhe Maqedoninë e Veriut mund të ndihmojë. Në Kiev, Osmani u prit nga ambasadori Maqedonas, i cili këto ditë ka hapur misionin diplomatik dhe ka nisur ta vënë në funksion. Osmani vizitoi qytetin Irpin në periferi të Kievit, ku ofensiva ruse ka qenë më e madhe. Shefi i diplomatisë maqedonase nëpërmjet një statusi në Facebook tha se ky qytet është një provë gjallë e shkeljeve të së drejtës ndërkombëtare. Thjesht e doja Kievin, ku përveç takimit me kolegun tim Dimitro Kuleba, do të vëmë sërish në funksion ambasadën tonë në Ukrainë. Maqedonia e Veriut qëndron fort në mbështetje të popullit trim Ukrainas. Sot në Irpin, së bashku me përfaqësues të qeverisë së Ukrainës, qyteti është argument i gjallë se agresioni rus ndaj Ukrainës paraqet shkelje të rënd të së drejtës ndërkombëtare. Sulmet mbi civilët janë krime lufte, për çka duhet të ketë përgjegjësi. Janë gjetur trupat e shumë civilëve, ndërkaq mbi 79% të ndërtesave janë të shkatruara pjesërisht ose tërësisht, duke përfshirë këtu spitalet dhe institucionet arsimore. Që për datës 24 shkurt, Ukraina është sulmuar dhe bombarduar për 93 ditë radhas nga Rusia, duke shkaktuar kështu mijëra civil viktima.